95% e qytetarve në Macedonin e Veriut si pas një anketimit të realizuar nga Elsat, e ndjenë krizën ekonomike në vend. Në përmjet një mjetit të dizajnuar specifikisht për të mbledhur të dhëna direkte nga qytetarët dhe për të qenë më pram problemeve të tyre, Alsat kupton se vetëm 5% e populatës nuk e ndjen krizën ekonomike. Pa për të blerë produktet bas në vend, ka bërë që, si pas anketimit, 87.5% e të anketuarve të heqin dorë nga ndonjë produkt. Enti shtetrori statistikave ka bërë të ditur se nga të i vitit të kaluar e deri në të njëtin muaj të këti viti. Vetëm shpenzimet e ushqimit janë rritur për 31.2%. Këtë gjë e konfirmon edhe anketa jonë e cila tregon se 73% të anketuarve pranojnë se ushqimi është një ndër produktet që është trejntuar më shumë. Buka e cila vitin e kaluar shitej për 30 denar, tani e kalon shumën për 1 euro. Va i gatimit nga 55 deri në 60 denar, tani ka arritur në redh 130 denar, e njëjta gjë vlenë edhe për qumshtin, sheqerin dhe mielin. Shporta konsumatore sindikale ka t'i kaluar 51.500 denar për një familje, 4 antarëshe. Për logaritjet e sindikatës, thonë se për blerje në produkteve basu shqimore, nevojiten afor 20.000 denar, dërsa për shluerje në faturave rreth 13.000 denar. Pas ushqimit, 10% të anketuarve thonë se është trintuar gazi dhe karburanti, kurse 8% mendojnë se shtrintim më të madhë ka pasur energjia elektrike. Më konkretisht, qmimet e energjis elektrike, karburantit dhe gazit janë rritur për 25% ndonë se gazi dhe karburanti kanë pësua rritje. Vetëm 6% të të anketuarve thonë se kanë hequr dorë nga këto produkte. Pjesa më ma e madhe e qytetarve të anketuar, respektivisht 27% e tyre, pranojnë se kanë hequr dorë nga bleria e veshmbathjeve, 26% nga aktivitetet argëtuese dhe 24% nga produktet ushqimore. 66% të, të anketuarve pranojnë se kursimet e tanishme nuk ju mjaftojnë për të përbaluar me krisan, kurse 86% të tyre nuk kanë pasur rritje të rogës në muajt e fundit. Nga 14% të qytetarve që kanë pasur rritje roge, 63% për tyre pranojnë se roga u është rritur për vetëm 10%, dhe se kjo nuk ju kanë dihmuar në përbaljen me krisen ekonomike në shtetet e rajonit, ku një pjesë të tyre janë antarët të bashkimit evropian dhe qytetarët e tje fitojnë dyfish më shumë se banorët e Macedonisë, ende nuk ka rritjet të tilë të qmimeve të produkteve bazë.